Ju përshëndesim të gjithëve, jemi në transmetim të drejt për drejt në studion e Ditari të orës 9, me njëherë ju njohëm me zhvillimet kryesore që do të përcjellim gjatë këtij edicioni. Është përfundimtare, Holanda vendos kundër çeljes së negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, ka ende për të bërë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka konfirmuar dhe ambasada holandeze në Tiranë. Dritë jeshile për Maqedoninë e Veriut. Ilir Meta nisë konsultimet për një datë të re për zgjedhjet vendore. Takimet e para zhvillohen me aleatët e vegjël të Partisë Demokratike. Pavarësisht përplasjes së fortë në Tiranë, Meta dhe Rama shtrënguan duart gjatë një ceremonie në Prishtinë. Për disa deputet të Bundestagut gjerman që zhvilluan takime në kuvend, zgjedhjet duhet të mbahen në kohën që parashikon kushtetuta. Këtë janë një pjesë e informacioneve që do të përcjellim, ndërkohë në vijim do të ndiqni. Asnjë problem për Vladimir Marën në vetting. Për prokurorin e dosjes 339 të krimet e rënda dhe kandidatin për strukturën e SPAK nuk u konstatuan probleme në 3 shtyllat e vlerësimit. Kosova shënon 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s në vend. Ndihemi nderuar që qëndrova kundër spastrimit etnik, tha ish-presidenti Bill Clinton. Konservatorët nisin sot procesin për zgjedhjen e liderit të ri të partisë dhe kryeministrit të ardhshëm të Britanisë së Madhe. 10 kandidat janë në garë. Pretendenti kryesor për të pasuar Theresa May është Boris Johnson. Edhe njëherë mirëmëngjes të gjithëve, vijojmë më gjërësisht me materialet e përgatitura për këtë minutazh. Holanda vendosi kundër çeljes së negociatave të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ministri i jashtëm Stef Blok ka raportuar në parlamentin holandez duke thënë se Këshilli i 26 qershorit të 2018 i dha Shqipërisë një rrugë konkrete me reformat e sundimit të ligjit që duhet të zbatohen para se të çelë negociatat e pranimit. Vendi duhet të konsolidojë reformat gjyqësore dhe të arrijë rezultate të prekshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Qeveria vlerëson hapat që Shqipëria ka marrë gjatë vitit të kaluar, por thekson se do të duhet të bëjë më tepër për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Blok vijon duke thënë se themelimi i strukturës speciale antikorrupsion dhe krimit të organizuar SPAK është i rëndësishëm në këtë kontekst. Derisa të plotësohen të gjitha kushtet, negociatat e pranimit me Shqipërinë nuk mund të fillojnë, është shprehur Blok duke i quajtur të parakohshëm rekomandimin pozitiv të Komisionit Evropian për çeljen e negociatave. Në këtë linjë u shpreh dhe ambasada në Tiranë, sipas së cilës ka ende hapa për të bërë veçanërisht në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, çka ka detyruar parlamentin holandez që t'i kërkojë ekzekutivit që të mos pranojë çeljen e negociatave me Shqipërinë. Ndryshe ka qenë argumenti për Maqedoninë e Veriut, vota për të cilën ka qenë pro. Presidenti takoi mbrëmjen e djeshme 5 aleatët e Lulzim Bashës, të cilët disa herë i patë kërkuar që të mbledh një tryezë për të zgjidhur krizën apo për të shtyrë dhe zgjedhjet. Në 6 muaj në takimin konsultativ nuk u fol për data, por për një marrëveshje të detyrueshme mes të mëdhenjve. Por ndërsa demokratët shprehin gatishmërinë për të biseduar datën e ardhshme, Edi Rama nga Divjaka i ka kujtuar presidentit se po e pret shkarkimin. Aleatët e Lulzim Bashës hynë dhe dolën pa një datë nga zyra e presidentit Meta. Ky i fundit, siç thanë ata, nuk ishte një datë konkrete për t'i propozuar atyre, madje as ata, duke theksuar se do t'ishin partitë mëdha ata që do të përcaktonin fatin e zgjedhjeve në Shqipëri. Dita e zgjedhjeve do të derivojë nga mundësia një marrëveshje të madhe politike, do të rregullojmë të ligje. Qofse data e zgjedhjeve është një shtyrje vetëm thjesht për të fituar kohë, kuptohet që kjo nuk i mjafton opozitës për të vazhduar betejën. Propozim konkret në tryezë? Ja, pasin. Nuk u besoj që as presidenti nuk na forriti për të pasur një propozim konkret. Do të vazhdojnë ditë negociat, zoti Meta do i presi të gjithë palët tjera.
Socialistët e kanë bërë të qartë se nuk kanë ndërmend të ulen në tryezën e presidentit, ndërsa për aleatët e vegjël, nëse vazhdohet me planin për zhvilluar zgjedhje në 30 qershor, atëherë skenari do të jetë ndryshe. Do të bëhemi gati për betejë të tjera, për rrethana të tjera, të cilat nuk do të ishin të mira dhe të vlefshme për Shqipërinë. Por ndërsa Ilir Meta bisedonte me aleatët e opozitës, Edi Rama vazhdonte i qetë fushatën, duke mos munguar dhe mesazhet drejtuar presidentit. Ilir Meta e ka humbur të drejtën të qëndrojë në zyrën e presidentit Republikës për sa kohë që parlamenti ka jo vetëm të drejtën, po ka detyrën të reagojë në emër të sovranit nëse presidenti çmendet. Kushtetuta duhet respektuar dhe zgjedhjet duhet të zhvillohen sipas përcaktimeve kohore të shprehura prej saj. Ky ka qenë qëndrimi i shprehur nga një grup deputetësh gjerman për përfundim të vizitës që zhvilluan në Shqipëri. Gjatë një konference për mediat që mbylli qëndrimin e tyre në vendin ton, ata kanë dënuar bojkotin parlamentar nga ana e opozitës dhe kanë shpjeguar pse nuk u takuan me përfaqësues të PD-s dhe të LSI-s. Josip Juratovic, kryetari i grupit të SPD-s në Bundestagun gjerman, nuk u fsheh pas zgjues diplomatike kur foli për krizën në Shqipëri. Ashtu si të gjithë politikanët, as ai nuk e shpëtoi dot interpretimit të kushtetutës kur u pyet për anullimin e datës së zgjedhjeve. Ky vend ka një kushtetutë dhe ajo është baza e një shteti. Të paktën tek ne në Gjermani është kështu, është baza e të gjitha institucioneve shtetërore dhe të gjithë kanë besim te kushtetuta. Nëse kushtetuta thotë se zgjedhjet do duhet të zhvillohen në një moment të saktuar kohor, atëherë duhen zhvilluar në atë moment. Procesi zgjedhor përfaqëson konkurrencën midis partive politike, secila parti ka të drejtën e saj për të marrë pjesë ose jo në këtë proces konkurrimi dhe janë zgjedhësit që vendosin. Juratovic së bashku me dy deputetet e tjerë të FPD-s dhe AFD-s në Bundestag zhvilluan takime me politikanët shqiptar, por jo me presidentin Meta apo Lulzim Bashën e Monika Kryemadhin. Me një protokoll strikt, takimet me opozitën sipas tyre u mbyllën në parlament. Kishim takime me përfaqësues të parlamentit, me sa di unë, aty ka qenë dhe opozita parlamentare. Unë nuk mund të dal në kërkim të partive të ndryshme në vendin tuaj për të folur. Nëse kam këtë lloj mundësie, atëherë bëjmë antar të OJQ-ve. Sigurisht që gjithkush është i lirë të bëj protest, por bojkotimi i parlamentit është bojkotimi i demokracisë. Për mua parlamenti ka të njëjtën shenjtëri si kisha. Kam përshtypjen që është kthyer në një sport të dashur për shqiptarët, të bojkotohet kur nuk u pëlqen diçka. Kanë qenë disa dhe të ndryshme qëndrimet e deputetëve apo përfaqësuesve të qeverisë gjermane, të artikuluara për atë që mundon në Shqipëri, por një gjë mbetet e sigurt. Situata aktuale do të luajë një rol në vendimarrjen e Këshillit Evropian. Antari i kryesisë së Partisë Demokratike, juristi Oerd Bylyk Bashi, ka publikuar një vendim unifikues të gjykatës së lartë, vendimi i vitit 2003 i cili ka fuqi detyruese për të gjitha gjykatat e shkallës së parë, apelit, civile, administrative apo kolegji zgjedhor ka marrë në shqyrtim natyrën e dekretit të presidentit nëse është akt administrativ apo jo dhe a mundet të goditet në gjykat. Sipas këtij vendimi, sjell në vëmendje Bylyk Bashi, dekreti i presidentit nuk është akt administrativ, por është një akt me natyrë juridiko-kushtetuese. Ai nxirret nga organi më i lartë në ushtrim të kompetencave kushtetuese. Sipas gjykatës së lartë, nuk mund të goditet në gjykat as edhe një dekret individual me të cilin presidenti emëron apo shkarkon një zyrtar dhe aq më pak një dekret që rregullon miliona të drejta e detyrime individuale përgjatë një procesi përgatitor zgjedhor apo edhe në ditën e zgjedhjeve, thot Bylyk Bashi. Sipas tij, ky vendim i pret rrugën majorancës drejt ankimit të dekretit të Ilir Metës në gjykatat të zakonshme apo administrative. Madje sipas tij, edhe antarët e KQZ-s kanë kryer një vepër penale duke mos i njohur vlerën juridike dhe kushtetuese dekretit të presidentit Meta që anuloi zgjedhjet e 30 qershorit. Situata e ndezur politike në Shqipëri dhe acarimi i marrëdhënieve mes majorancës dhe presidentit Meta është menaxhuar me qetësi nga protagonistët e saj, të cilët kanë evituar që të shfaqen publikisht në Prishtinë dallimet mes tyre. Presidenti Meta dhe kryeministri Rama shtrënguan duart me njëri tjetrin në momentin që kreu i qeverisë mbriti në aktivitetin e organizuar në kuadër të 20 vjetorit të ndërhyrjes ushtarake të NATO-s në Kosovë.
Pak para se të mbrinte Rama, presidenti Meta po bisedonte me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit Matthew Palmer, I cili ka qenë një nga zërat më të fortë ndërkombëtare për sa I përket krizës politike në Shqipëri. Shfuqizimi I datës së zgjedhjeve nga presidenti u komentua nga maxhoranca si një zbritje e tij në fushën e betejës politike dhe bërje palë me opozitën. Mbetet për tu parë nëse prezenca e të treve sot në Prishtinë ditën e dieshme pra në Prishtinë u shfrytëzua për një negociat në drejtimin e amerikanëve me qëllim gjetjen e një zgjidhjeje për krizën politike në Shqipëri. Mirë, në do të mbetemi të zhvillimet në Kosovë në kuadër të 20 vjetorit të ndërhyrjes së NATO-s në vend, po ashtu do të flasim edhe për krizën politike në Shqipëri. Më është bashkuar në studio zoti Ben Andoni, analist për çështjet politike dhe njohës shumë I mirë I çështjeve të rajonit. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhët. Zoti Andoni, siç e thash, do doja që ta nisim duke folur për krizën politike. Ditët e fundit, ajo në fakt ka marrë një drejtim të ri. Ishin audio përgjimet, materiale të cilat u publikuan nga Gjermania Bild, disa vizita nga të gjithë krahët politik, po ashtu edhe të presidentit në Berlin, dhe më pas erdhi veç dekretimi I datës së zgjedhjeve. Çfarë po ndodh? Po ndodh në një farë mënyrë gjithë kjo gjendje është pasqyrë e situatës politike të Shqipërisë. Përpara se ne të kërkojmë justifikimet shumëta, ju e dini që deri tash janë justifikuar 4 nene të kushtetutës, dhe çudia më e madhe për ne, sidomos për pjesën e medias dhe pjesën e cila është I larg konstitucionit, është që si ka mundësi jurist kaq me statura të larta kanë interpretime të ndryshme. Të gjitha I ka krijuar mungesa e gjykatës kushtetuese, organit suprem, por ajo që duhet ju them, duhet futemi pak në rrënjën e problemit. Rrënja e problemit është braktisja nga ana e Partisë Demokratike të Parlamentit. Për mendimin tim, Partia Demokratike në Parlament do arrinte suksese shumë më të mëdha me gabimet e pafundme që po bën kryeministri, që në atë kohë, domethënë, për mendimin tim I gjithë mandati I dytë I tij është I mveshur me gabime pafund. Dhe ky hap I parë ka krijuar në reaksion zinxhir të gjithë problematikën tjetër. Ju përmendët me të drejtë interpretimet që janë bërë nga burime të ndryshme në Gjermani. Po ju e dini që tek CDU-ja, edhe vetë këtë CDU-ja për shkak të, nuk them do të kaosit, po për shkak të paqartësisë të drejtimit të tyre në kohët e reja, ka shumë zhvillime dhe të themi figurat të ndryshme, qoftë në kryetari I grupit parlamentar, deputet të ndryshme atje, japin interpretime të ndryshme për krizën në Shqipëri. Tani, ta bashkojnë në një gjë të vetme. Shqipëria është futur në një kaos të jashtëzakonshëm. Akti presidentit duket sikur I ka dhënë pak frymari, I ka dhënë pak kohë dy partive të mëdha të veprojnë, por unë mendoj që është e pamundur për shkak të themi mënyrës se dy partitë kryesore janë vendosur. Partisë Socialiste I duhen patjetër zgjedhjet e 30 qershorit, sepse I duhet një bazë nga do filloj zgjedhjet e parakohshme. Tashi është gati fakt, kuptohet nuk është akoma de jure, po të gjithë e dim që zoti Rama nuk e drejton dot në vendin me këtë fuqi gjithmonë më të rënë, me këtë pozicion shumë të dobët e ekonomisë, po dhe me problemet shumë të mëdha sociale të vendit. Nga ana tjetër, me fuqinë që ka, me shtyrjen shumë të madhe që do I bëhet gjykatës kushtetuese, megjithëse ata pretendohet që do e mbyllen brenda korrikut, unë them që është e pamundur që të krijohet I gjithë procesi për shkarkimin e presidentit. Prandaj po ju them pritet sot. Po sot është thjesht që përgatitet dokumentacione. Kuptone? Pastaj janë hallka të tjera që marrin kohën e tyre. Dhe të gjitha këto janë të pamundur. Shqipërisi duhet, ju e dini që brenda 10 gushtit mbyllet ky afati dhe të gjitha partitë e dinë. Nga ana tjetër, ne dim shumë mirë nga përvoja e viteve të kaluara, të cilat I kemi hasur gati në terren me këta politikanë, që neve ndërhyjmë në kushtetutë. Është e turshme sepse kushtetuta jonë është riparuar 17 herë deri tani, në mos më shumë. Dhe domethënë, mos të bëhemi pak patetik, mund të ndryshohet prapë edhe për herë të 18, por kjo na ka bërë pak qesharak para botës. Nga ana tjetër, do t'ju them diçka. Tha diçka dje delegacioni I Bundestagut.
e cila është, të themi, një shuplak për të gjithë dhe nuk duhet merret si fitore, qoftë nga opozita, po qoftë nga pozita. Domethënë nuk mund të merren gjithmonë me ne në krye të 2 vjetëve për zgjedhjet. Neve po bëhemi qesharak që nuk bëjmë dot, nuk dim të bëjmë zgjedhje të qarta. Kosova i bën zgjedhjet më të mira se ne. Maqedonia po. Vendet e tjera nuk diskutohen. Dhe t'ju them edhe një herë, kriza ka filluar që në fillim, në momentin se si Partia Demokratike, domethënë arriti që të diqte mandatet. Ishte një as që duhet ta mbante deri në fund për mendimin tim taktikisht, pa asnjëherë të diqte. Brenda sallës parlamentit. Brenda sallës parlamentit. Dhe zoti Rama është duke lëshuar vetë në çdo moment. Dhe Partia Demokratike ka treguar që brenda parlamentit Partia Socialiste ka krijuar disfata të jashtëzakonshme. Për shembull është ligji i dekriminalizimit, që për mua duhet të jetë kali betejës Partisë Demokratike, që me anë të forcës në parlament, kurajës kauzës, arriti qëllimet e veta. Partia Socialiste ndërkohë vijon të këmbguli që në 30 qershor do të mbahen zgjedhjet. Është realist ky skenar? Ka zgjedhje në 30 qershor? Për ta është realist. Taktikisht u duhet, sepse ju e dini, nga bashkitë gjenerojnë parat. Pa çfarë thuhet dhe në fakt ata kapen mbas një fakti të vërtet. Ju e dini që mandati i të gjithë antarëve të pushtetit lokal, bashkë me ankimimet e procesit zgjedhor, të gjithë zhvillimet duhet të mbyllet në 10 gusht, momentin kur ata dorëzojnë çelësat. Por bashkitë duan, sepse ne shikojmë edhe në protesta. Në protestat mobilizohen njerëzit e bashkive. Ata mobilizojnë komunitetet, sepse ne nuk kemi sindikata. Për shembull, sindikata duhet të ishin forca lëvizje që duhet mbante protestat, neve nuk i kemi, se kemi inaktive. Për shembull, t'ju them një paradoks dje, para Selis, ku ne të dy po flasim dhe ku është Komisioni Evropian, një grup minatorësh i të parakorduar, të pa, të them, organizuar vetëm 10 veta, në krye sindikata protestone. Ajo është një kaos, ajo është një kaos shumë e madhe, sepse ka brezat të tërë minatorësh që janë gjallë në Shqipëri dhe janë familjarë të tyre. Për një kaos e tillë mund të ngrihej shumë. Ata të gjorët ishin vetëm 10 veta. Dhe njëherë ke pyetja juaj, Partia Socialiste i duan realisht bashkitë, sepse nga aty do filloj përgatitjet për zgjedhjet e parakohshme dhe fillon me disa hapa para nga, të themi, nga opozita, e cila humbet shumë me humbjen e bashkive. Tani, procesi do jetë shumë i vështirë në 30 qershor, për mua do ketë zgjedhje shumë të vështira. Pra do ketë zgjedhje në 30 qershor. Do ketë, për fatin e keq, do krijoj një ndarje të re të vendit, një ndarje shumë të dhimbshme, sepse ju e dini që ne etiketohet ai që do votoj dhe ai që nuk do votoj, si pro se kundra, të themi, kauzës së 2 partive kryesore. Ndërkohë, zoti Antoni, ju e prek të pak folot për opozitën. Si e shihni ju opozitën gjatë këtyre ditëve? Protestat në fakt kanë dalur. Lulzim Basha duket se është i qetë. Monika Kryemati, le të themi që në diskursin publik mungon, mund të jetë edhe për shkak të arsyeve shëndetësore që vetë zonja Kryemati i tha. Por që nga dita kur kanë bërë dorëzimin e mandateve, si e shihni këto opozitë sot? Si do të shkojë kjo opozitë në 30 qershor? Çfarë përballje do t'i bëj kësaj maxhorancë e cila thotë ne kemi zgjedhje? Përballja duhet shumë e vështirë. Përballja duhet e vështirë dhe shikohet pak a shumë. Ngritja e komiteteve lokale tregon që nga ana e opozitës ka një mendim të qartë për rrugën e cila do ndërmerret. Problemi vetëm është që mbajtja e këtyre zgjedhjeve i shkakton një goditje shumë të madhe partive të opozitës, sepse i humbet, të themi, bastionet lokale, të cilat ndihmojnë si karburant për to. Ne dim dhe duhet të jemi realist për diçka, që të 2 partitë kryesore, të 3 partitë kryesore, të fusim edhe LSI-n, qëllimi tyre për pushtet është i frikshëm, sepse ato nuk konkurrojnë realisht me ide, ose të konkurrojnë me programe ekonomike të vërteta. Shumë po të pyesësh tani opozitën për një program të vërtet, fillojnë prapë me këtë taksën, po në qoftë se ti thuash ju do merrni nesër mandate. Çfarë keni menduar, kush do jenë hapat tuaja të parë përballë kësaj krize? Askush nuk di të thotë. Përmenden oligarkët, po shumë nga oligarkët e kanë bazën që në kohën e Partisë Demokratike. Në fakt, opozita ka folur për një program të saj që e ka gati, qoftë ekonomik.
është ndryshe të flasësh dhe është ndryshe të tregosh indikacione, sepse të përgatitesh një model është shumë e vështirë. Mund të thotë kushdo që ka një model ekonomik, por ne kemi 30 vjet dhe askush nga partitë nuk na ka treguar një model ekonomik të saktë. Dhe po ju them që ky model ekonomik nuk bëhet për javë ose muaj, duhen kohë. Dhe këtë nuk e thon. Ashtu si Partia Socialiste është në fuqi, po djeg mandatin e dytë, dhe ne shikojmë një model të papërcaktuar. Zoti Andoni, për sa i përket integrimit evropian të Shqipërisë, Komisioni Evropian dha një rekomandim pozitiv. Ndërkohë vetëm ditën e djeshme Holanda ka dhënë përgjigjen e saj përfundimtare që është një jo. Zonja Merkel në fakt thotë që data më e afërt për këto diskutime do të jetë vjeshta. Në fillim nuk u fol për zgjidhje krize, tani thotë që zgjidhni krizën. Çfarë po ndodh? Në çfarë rrugë jemi? Është një gjë e pritshme. Ka kohë që kjo është artikuluar dhe në fakt mesazhet ka shumë njerëz që i dinë në Shqipëri. E vetmja gjë duhet lehtësohet në rreshta, ku të kuptohet mënyra se si po reziston Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Të gjithë e dinë që Shqipërisë dhe Maqedonisë do i hapen negociatat në vjeshtën e ardhshme. Problemi vetëm dihet shumë mirë që Holanda është refuzuese, po kuptohet aprovimi i saj në vjesht do jetë kundrejt disa kushteve, të cilat janë shumë mirë të përcaktuara, që është lufta ndaj korrupsionit dhe vazhdimi i reformës. Vazhdimi i reformës në shtator do ketë një formë tjetër, sepse gati deri në gusht përgatitet SPAK-u, që është sfida më e madhe, dhe do kemi edhe një kryeprokuror të përgjithshëm. Por problemi i madh është që të dy partitë kryesore harrojnë diçka shumë të madhe. Që mbas vjeshtës Shqipëria do monitorohet shumë më afër se sa deri tani. Zoti Rama e thot me krenari këtë hapjen e 2 kapitujve, po ato 2 kapituj janë shumë të vështirë. Hallet nuk kanë filluar. Dhe ky është problemi shumë i madh, sepse nuk e dinë se çfarë realisht i pret. Për shembull, Serbisë ka ecur në 13 kapituj deri tani, por i qëndron sopata sipër kokës për problemin e Kosovës. Do e prekim vetëm pas pak. Dhe pikërisht te çështja e Kosovës do të ndalemi, do shkojmë për të folur për 20 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s në vend të pranishëm për të marrë pjesë në ceremonitë të ndryshme që u organizuan ditën e djeshme. Ka qenë ish presidenti amerikan Bill Clinton, i cili deklaroi se ndjej i nderuar që qëndroi krah Kosovës kundër spastrimit etnik, ndërkohë edhe ish sekretarja e shtetit Madeleine Albright tha se kauza e tyre kishte qenë e drejtë. Parakalimi i atyre që Kosova i konsideron si 3 shpëtimtarët e saj u prit me emocione dhe brohërima në sheshin Skënderbeu në Prishtinë. 3 njerëzit që patën në rolin më të rëndësishëm në nisjen e fushatës bombarduese kundër spastrimit serb në Kosovë, ish presidenti Bill Clinton, ish sekretarja amerikane e shtetit Madeleine Albright dhe ish generali i NATO-s Wesley Clark, morën pjesë në ceremoninë zyrtare me rastin e 20 vjetorit të asaj që Kosova e kremton si ditën e lirisë. Në sfondin e flamujve amerikan dhe mesazheve të falënderimit, ish presidenti Clinton tha se ndihet i nderuar që ka qëndruar krah popullit të Kosovës kundër spastrimit etnik dhe për lirinë e tij. Kosova u ngrit në këmbë për diçka më të madhe se sa vetja. Prandaj ne jemi mirënjohës që në udhëtimin tuaj të vështirë dhe të gjatë të këtyre 20 viteve nuk ka kthim pas të dhunës sistematike. Mendoj se kemi bërë një punë të mrekullueshme të arritjes së paqes. E di se në kohën e paqes më e rëndësishmja është që të shqyrtohet se çfarë duhet të bëhet më tej. Ne fituam sepse kauza jonë ishte e drejta, Albright në nisje të fjalimit të saj. Ne ja dolim sepse aleanca jonë ishte e fortë dhe sepse kauza jonë ishte e drejtë. Ne i treguam botës se çfarë është e mundur, kur diplomacia dhe forca qëndrojnë krah për krah në mbrojtje të vlerave. Natën kur nisën bombardimet, ish presidenti Clinton më telefonoi dhe më tha: "Avionët janë nisur. Ne po bëjmë gjën e duhur." Po i thash: "Po bëjmë gjën e duhur. Ju gjithmonë e keni bërë dhe për mua ishte një nder të bashkëpunoja me ju." Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer tha se NATO-ja ndërhyri pas shterimit të gjitha përpjekjeve politike dhe diplomatike. Ai bëri thirrje që Kosova dhe Serbia të vazhdojnë bisedimet deri në njohjen e ndërsjellët.
20 vjetori hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë bëri bashkë edhe kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe presidentin Ilir Meta. Pra, zoti Antoni, kjo është ajo që ka ndodhi ditën e djeshme në Kosovë. Si është vendi sot? Mund të kishte qenë më mirë edhe në sy të këtyre personaliteteve të cilët 20 vite më parë vendosën fatin e vendit? Të them diçka. Kosova është një nga gjërat më të arire që ka bërë administrata Clinton dhe jo më kot ai është vetë prezent bashkë me zonjën Albright në Kosovë. Realisht Kosova do vi një moment që do jetë ura lidhse edhe Shqipërisë me Amerikën. Do të thënë Amerika në kontinentin tonë ka 3 pika ku mbështetet fort. Është Britania e Madhe, që është një lidhje të themi gati antropologjike, është të themi Polonia, e cila është një vend që e kërkon me shumë insistim Amerikën sepse nuk mund mbjetoj, dhe vendi i tretë është Kosova. Vendi i tretë është Kosova, po Kosova është gati idilike për Amerikën sepse të themi është krijesa e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe çështja e Kosovës jo vetëm ndihmoi në një kohë krize shumë të madhe administratën e zotit Clinton, po gjithashtu tregoi të themi që NATO funksiononte, sepse deri atëherë kishte bërë të themi gjëra gati burokratike. Për herë të parë NATO tregoi që ishte një organizatë, po bëri një ndërhyrje konkrete. Dhe realisht me atë ndërhyrje ka ndryshuar pozicioni gjeostrategjik në Ballkan, është shtyr akoma më shumë ndikimi rus. Kosova besoj shumë shpejt do jetë në NATO, do të plotësoj disa parametra dhe do jetë në NATO. Po ky festim tregoi edhe diçka tjetër, që Kosova realisht ka një lidhje që me gjitha ato të themi turbulencat e vogla, po rritet. Do me thënë, Kosova është gati një pjesë amerike në Ballkan. Dhe kjo është mirë dhe për ne, sepse do vi momenti që kjo lloj do shfrytëzohet nga Shqipëria për interesat e veta. Ndërkohë, për sa i përket marrëdhënieve Kosovë-Serbi, si pozicionohet Amerika? Si mbetet pozicionimi i tyre? Normalisht, për shkak të një lloj lidhje të re që kanë 2 krerët e shteteve, Putin me zotin Trump, është zbehur pak të themi ai ndikimi shumë i madh që Amerika kishte për zgjidhjen gati menyen gordiane të problemit, dhe gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë për një zgjidhje ku të dyja palët janë dakord. Por de facto, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë pro çdo veprimi që bën Kosova, dhe të themi dhe ato kritikat e vogla që bëjnë zakonisht nga zyrtarë të nivelit të dytë. Zoti Palmer tash është zyrtari i nivelit më të lartë që merret me këto marrëdhënie, edhe ai është gati në skalionin e 3 të zyrtarëve amerikanë. Edhe ai të themi është pro Kosovës dhe vetëm ndikon pak për punën e taksave, që unë besoj shumë shpejt do ketë një pezullim të themi afat shkurtër, derisa të dyja palët të ulen në bisedime. Zoti Antoni, unë të falenderoj që ishte në mua në studio sot. Në ndërkohë do të vijojmë me të tjera informacione. Para Komisionit të Vetingut doli Vladimir Mara, prokurori dosjes 339 të krimet e rënda dhe kandidat për strukturën e SPAK. Nga KPK nuk u konstatuar probleme në 3 shtyllat e vlerësimit. Vendimi për Marën nga KPK pritet ditën e mërkurë. Ndërkohë KPK ka zhvilluar një seancë dëgjimore edhe me gjyqtarin e apelit të krimeve të rënda Idris Mulkurti, i cili ka rezultuar me probleme. Në kulmin e debatit publik për dosjen 339 tek krimet e rënda, Vladimir Mara, një prej 2 prokurorëve të çështjes, doli para Komisionit të pavarur të kualifikimit. Zotin Vladimir Mara me funksion prokuror në prokurorinë. Mara kaloi në filtr për të 3 kriteret e vetingut, pasuri, figurë dhe profesionalizëm, ku rezultoi pa probleme dhe i përshtatshëm për vazhdimin e detyrës së prokurorit. I vetmi moment që krijoi debat për të ishte përdorimi për gati 2 vjet i një automjeti me targa angleze të sjell nga Mbretëria e Bashkuar nga kushëriri i tij. Para komisionit, prokurori Mara theksoi se kishte një akt përdorimi nga kushëriri dhe se kishte përdorur mjetin shumë pak muaj për shkak se kishte timon të stilit anglez. Nuk kam pasur qëllim asnjë moment i shmangim ligjit apo taksave, tha Mara.
KPK solli në vëmendje polemikën publike të ekstradimit të Nezar Seitit, një prej të pandehurve të dosjes Habilaj. Prokurori Mara, njëkohësisht një nga antarët e trupës së prokurorëve të dosjes Tahiri, sqaroi se në dosjen e gjykatës që vendosi ekstradimin e Seitajt, ndodhet edhe vendimi për caktimin e një masë sigurie nga krimet e rënda. Në të njëjtën ditë, KPK zhvilloi seancën dëgjimore për Idris Mulkurtin, gjyqtarin e apelit të krimeve të rënda. Në seancën ku nuk ishte i pranishëm vetë gjyqtari, KPK listoi një sër problematikash të konstatuara në pasurinë e tij, mes të cilave pamundësia për të paguar një kos prej 20.000 euro për blerjen në një apartamenti dhe po ashtu dhënia me qira për 3 vjet me çmim 300 euro në muaj të një banese në qytetin e Bajramçurrit. 36.000 maturantë u nënshtruan provimit të zgjuhës shqipe dhe të letërsisë, ata e konsideruan një test të vështirë, por me pyetje brenda programit. Ndërsa akuzat për zbardhje të tezës pas nisjes së provimit, Ministria e Arsimit i ka cilësuar si një përpjekje për të dëmtuar procesin. Të lodhur, konfuz, por me styre dhe të sigurt për mënyrën si shkoi provimi i dytë i maturës shtetërore. Gjuha shqipe dhe letërsia nuk ka qenë as pak e lehtë, tregojnë maturantët pasi kanë dalë nga testimi. Këtë vit kishin 10 pyetje alternative më tepër, por më të vështira u janë dukur ato me zhvillim. Pjesa e gjuhës më duk më e vështirë. Cila ka qenë pyetja më e vështirë ose që t'ka marrë më shumë kohë? Kishte ke veprat e miqenit, më thonë, që ishte vepra e gjergjit të fishtës. Më vonuam shumë pasi teza kishte esej në fund, përvojshëm ta bënin sa më mirë, po gjithë marruam me vonesë, për arsye se është letërsi do të mendohesh. 36.000 maturantë në të gjithë vendin nisën provimin në orën 10, por 90 minuta pas fillimit të testimit, ish deputeti Luciano Boçi publikoi disa nga pyetjet e provimit, ndërsa e ka cilësuar krim shtetëror daljen e tezës. Maturantët në shkollat e Tiranës pranojnë se teza e dalë ishte e njëjtë me pyetjet që zhvilluan, por tregojnë dhe se ku i mbajtën telefonat gjatë provimit. Eliada? Po, kjo. Kjo ka qenë? Juve ju janë lejuar telefonat në klasë apo orët? Absolut, atë celular, as një gjë elektronike jam mbledhur të gjithë. Po në xhep mund ta keni qoftë edhe të fikur apo jo? Fare. Se u kontrolluan çfarë? Po, me kontrolluan me detektor me të gjitha. Por kur bëhet fjalë për të ndihmuar shokët, kodet e tyre zor se mund të kapen. Si i bëni çenjat? Me gishta. Për shembull? 2 D-ja, 3 C-ja, 4 D-ja. Më shumë tregove apo të treguan? Më shumë nuk është relativisht gjithçka. Ky nuk është viti i parë që teza e provimeve të maturës del gjatë kohës kur nxënësit janë në provim. Edhe një javë më parë, Ministria e Arsimit pas rastit me gjuhën e huaj deklaroi se opozita po e politizon procesin, duke dëmtuar maturën shtetërore. Ndërkohë për herë të parë këtë vit, testet e maturantëve do të korrigjohen edhe në mënyrë elektronike. Problemet e shumta që hasin nxënësit në shkolla, kryesisht ata të gjimnazeve, janë bërë shkak që vitin e kaluar ministrat e kohës, si brendshmi dhe arsimit pra Fatmir Xhafa dhe Lindita Nikola, të nënshkruanin marrëveshjen për projektin e oficerëve të sigurisë në ambientet e shkollave. Me 10 specialistë u trajnuan për disa javë në Akademinë e Sigurisë për funksionin që do të kryenin pranë shkollave. Projekti pilot nisi të aplikohet që në muajin mars të vitit të kaluar në 15 gjimnaze të Tiranës me 15 oficerë sigurie. Ndërsa për këtë vit, projekti ushtri në 150 shkolla në vend. Momentalisht janë 83 oficerë sigurie në detyrë, ndërkohë që edhe 46 të tjerë kanë mbaruar trajnimin. Në raportimet e ministrive në kuvend u theksua se oficerët kanë parandaluar 80 raste të konflikteve verbale apo shkelje të tjera. E ne kemi ndjekur një ditë zakonshme pune të një oficeri që shërben në gjimnazin Alex Buda në Laprak. Mariglen Mulla ka biseduar edhe me nxënësit dhe me stafin pedagogjik. Lidhemi me Mariglenin. Atëherë Mariglen, cili ka qenë rezultati i këtij projekti gjatë këtij viti shkollor në këtë shkollë, por edhe në tërësi në gjithë vendin? Kemi të dhëna konkrete? Po, Viol, si që theksuat edhe ju pak më parë, 150 oficerë u trajnuan për disa muaj në Akademinë e Sigurisë nga oficerë të specializuar. Atyre u lanë disa detyra të cilat nuk i kishën më parë oficerët e policisë,
pra që të mbulonin gjimnazet, problematikën e tyre, marrëdhëniet mes nxënësve, kryesisht konfliktet verbale, bullizmin e tjerë. Pra të 150 oficerë të policisë janë shpërndarë në 38 drejtori arsimore, kryesisht në Tiranë, në Durrës dhe në disa gjimnaze të tjera të zakonshme. Një muaj më parë ishte edhe raportimi i dy zëvendësministreve në Komisionin e Sigurisë. Ato theksuan se nuk mjaftonin vetëm rojet e sigurisë apo rojet e shkollës apo dhe vetë drejtoria për të shkuar këto konflikte, kështu që oficerët ishin të domosdoshëm. Ne faktikisht kryem disa kontrole, disa vëzhgime në disa gjimnaze të Tiranës, por menduam që ndalonim në një prej më problematikëve ai i Laprakës në gjimnazin Alex Buta dhe për më tepër ju ftoj që të ndjekim materialin. Sigurin tek gjimnazi Alex Buda në Laprak e garanton oficerja e cila ka mbërritur aty prej muajit mars si pjesë e një projekti mes dy ministrive. Procesi mësimor tashmë ka mbaruar, ndaj gjimnazistet këshillohen për të përcaktuar prioritetet për vitin e ardhshëm. Adoleshentët kanë të njëjtat probleme si droga, domethënë cigare, zhurmë, vonesa, gjitha këto dhe normalisht aki duhet të fokusohet. Për të ndihmuar në lehtësimin e këtyre problemeve, prej 4 muajsh pranë këtyre nxënësve është Valbona Biba, oficere sigurisë. Nëse unë shihem si autoritare në thonjza, autoritare miqësore me nxënësin. Dhe kjo ka arritur që të eliminojë shumë raste të dhunës, të bullizmit. Prezenca e saj ka krijuar lehtësira për stafin pedagogjik. E para, gjitha ajo kohë dhe mund që drejtoria e shkollës duhet të harxonte duke identifikuar nxënësit, duke vëzhguar pushimin e gjatë, duke vëzhguar lëvizjen në korridore, duke kërkuar informacione të imta nga mësuesit kujdestar për sjelljen e nxënësve, tani këtë gjë më së shumti e mbulon oficerja e sigurisë. Por si është një ditë e zakonshme oficeres? Procedura e parë është kontrolli i ambientit të jashtëm të shkollës. Pasi bëhet rreshtimi i shkollës, në orën 8 mbyllet dera shkollës dhe bën një apel për ata nxënës të cilët vinë me vonesë në orën e mësimit. U vendosëm që secili nxënës që kapet me cigare në ambientin të shkollës do ketë një penalizim prej 6 mungesave ditën tjetër që vjen. Duhanpirja është fenomen shqetësues dhe trajtohet shpesh edhe në takimet e përjavshme që zhvillohen në shkollat ku janë dislokuar oficerët e sigurisë. Edhe përdorimi i substancave të dëmshme, ku mund përmendim duhanin, sepse jemi shumë vegjël për të përdorur substanca të tjera më të rrezikshme. Bullizmi dhe dhuna fizike janë gjithashtu probleme reale. Adoleshentët duhen sensibilizuar që bullizmi mos jetë më i pranishëm në çdo ambient, qoftë edhe në klasë edhe në shkollë. Dhe janë rrahur 2 vajza me njëra tjetrën. Në moment e kemi parë vajzën të gjakosur dhe ndryshe nga vitet e tjera që në rastet të tilla ndihma kërkohej direkt tek unë, drejtoresha e shkollës, ato më pan mua dhe kërkuan oficerin e sigurisë. Projekti i oficerëve të sigurisë do të vazhdojë edhe në vitet e tjera shkollore, ku pritet edhe rritja e numrit të tyre. Mariglen, ndërkohë ndër vite janë ndërmarrë shumë projekte në arsim në fakt, edhe si ky në fushën e sigurisë dhe secili prej tyre ka hasur edhe në kritikat, të cilat kanë një këndvështrim tjetër se si ato mund që të ishin më efikase. Çfarë mund të na thuash për këtë rast? Po, faktikisht ne në materialin e mësipërm nuk arritëm që të evidentonin disa nga këto problematikat më të rënduara. Nëse vudëre njëra nga nxënësit pranoi dhe problemet e drogës. Pra, në pranë gjimnazeve Tiranës shpërndahet lehtësisht lëndë narkotike. Në oficerja na tha që brenda perimetrit të sigurisë ajo nuk kishte evidentuar ndonjë rast të shpërndarjes së drogës. Gjithashtu një tjetër problematik për aplikimin e këtij projekti, pra një tjetër vështirësi është edhe mentaliteti i nxënësve ose më tepër precedentet e tyre prirjet e tyre të theksuara, le të them kështu dhe kriminale. Në të njëjtin gjimnaz në Alex Buda është një nxënës i cili ndiqet penalisht për një vrasje, pra ai shkonte paraqitet në prokurorinë e Tiranës dhe në polici sa herë që thrasin oficerët pasi ka konsumuar një vepër të rëndë penale. Gjithashtu 36 nxënës të kësaj shkolle nuk i kanë prindrit në Tiranë dhe mësuesit hasin vështirësi në komunikim me prindrit, sipas tyre ishte një rast që përbënte problem. Gjithashtu 4 raste të kësaj oficere janë çuar në drejtorinë e policisë Tiranës dhe në prokurori kryesisht për konflikte verbale. Pra shpërndarja e drogës mbetet gjithashtu problem. Mirë po ka dhe disa specialistë, opinionistë, ekspertë të mirëfillt të fushës, të cilët nuk e shohin zgjidhjen këtu, pra tek një oficer i thjesht policie, por tek bashkëpunimi disa hallkave shtetërore për ta minimizuar këtë fenomen shqetësues, pra dhe për më konkretisht ju ftoj që të ndjekim mendimin e njërit prej tyre.
Kemi kaluar në një fazë aty ku shkolla nuk menaxhohet. Çfarë do të bëjë një oficer sigurie me 2100 veta? Kush më garanton? Bulizmi për shembull nuk është një gjë që nuk e pengon dot dhe nuk ka mundësi që ta menaxhojë sepse është një konflikt shumë i kalon përmas atë oficerit të sigurisë kushtet sociale në të cilat kanë rritur agresivitetin e të rinjve, interneti, filmat, etj. Pra gjithë shoqëria duhet të jetë atill që të përfshihet pushteti vendor. Ju e shikoni, një pushteti vendor s'përfshihet fare. Pra është një kompleks sot, një kompleks i problemeve sociale në të cilat duhet të ulen disa ministri. Pra ministria dikur e çështjeve sociale, ministria e arsimit, shërbimi, pra të krijohet një task force e cila ta ketë të qartë secili detyrat e veta. Mirë, ne ishim me kolegun Mariglen Mulla, të falenderoj. Euro po dobësohet gati çdo ditë në tregun ton të brendshëm të këmbimit valutor, duke reflektuar zhbalancimin e fortë mes kërkesës dhe të ofertës. Moneda europiane ka zbritur në kotën e 122 lekëve, duke ju ofruar gradualisht edhe vlerave kur ajo është hedhur në fakt për herë të parë në treg në vitin 2001. Euro nuk mund të quhet më valuta e fortë. Moneda europiane ka zbritur në kuotën e 122 lekëve në tregun ton të këmbimit, duke ju afruar gradualisht vlerave kur ajo është hedhur për herë të parë në treg në 2001. Ekspertët shpjegojnë se dobësimi i fortë po ndodh për shkak të zhbalancimit të ofertës me kërkesën. E thënë ndryshe, në treg ka sasi të mëdha euro, ndërsa biznesi nuk po tërheq për të bler mallra dhe produkte, për shkak edhe të pasigurisë së përgjithshme që ekziston në ekonomi. Fakti që kursi këmbimit ose raportet e euros me lekë varen shumë dhe nga disponibiliteti në treg ose oferta e euros, në Shqipëri vazhdon të jetë një bollëk, do thoya, në treg me euro, se një ofertë shumë e lartë e euroje, që vjen edhe nga faktor informal, po mbi të gjitha edhe nga fakti i afrimit sezonit turistik apo dhe disa investimeve tuaja direkte shumë të mëdha. Edhe pse kursi këmbimit nuk mund të parashikohet, gjasat janë që euro të pësojë rënje të mëtejshme deri në shtator. Kjo pasi gjatë sezonit turistik shtohet mëtej dhe oferta për shkak të prurjeve të euros nga turistët e huaj dhe emigrantët që kthehen atë dhe për pushime. Shqiptarët e kuptojnë sot më mirë vlerën e lekut dhe janë më të matur kur bëjnë shpenzime, por nga ana tjetër ata janë më pak të informuar për produkte bankare apo për investime. Një vërtetimi i Bankës së Shqipërisë tregon nivelin e kulturës financiare në vend, i cili vlerësohet nën mesataren e shteteve të tjera. Shqiptarët janë më të pjekur sot kur vjen puna tek menaxhimi i parave, por çajlojnë në njohuritë financiare. Sipas një vërtetimi të fundit të Bankës së Shqipërisë, kultura financiare në vend është përmirësuar ndjeshëm krahasuar me matjen e mëparshme, veçanërisht në të qenurit të kujdesshëm përpara se të bëjnë shpenzime dhe në pagesën e faturave në kohë. Mbi gjysma e të anketuarve deklarojnë se përpiqen të kursejnë, por shumë pak i vënë vetes objektiva afatgjatë, kryesisht për mbulimin e shpenzimeve të shkollës, dasmës apo pushimeve. Nga ana tjetër, njohja dhe përdorimi i produkteve bankare, alternativave të investimit apo të pensionit, janë fushat ku njohuritë financiare janë më të dobta. Nuk i njoh mirë pjesën kredive. Nuk kam marrë një kredi dhe s'kam ide. Kredi nuk kam marrë, por kur i kam studiuar kontratat, janë shumë të ndërlikuara. Megjithatë me pak thellim, si ta thuash, arrin ta gjesh interesin që ke, megjithatë ato janë të ndryshueshme. Pra shko sa unë jam një kliente dhe më duhet të marr paratë dhe rrogën, patjetër që po i njoh, domethënë pra sa më duhet. Sipas rezultateve të vërtetimit, gratë, individët e moshës 35 deri në 59 vjeç, banorët e zonave urbane dhe ata me nivel të lartë të ardhurash, kanë një qëndrim më të saktë në çështjet që i përkasin paras. Kemi kaluar të zhvillimet nga bota, deputetët konservator nisin sot procesin e zgjedhjes kryeautorit të partisë dhe të kryeministrit të ardhshëm të Britanisë së Madhe. Raundi i parë i votimit sekret mbahet më vonë në dhomën e komunëve dhe rezultatet e para pritet të dalin rreth orës 13. Secili nga 10 kandidatët që nuk arrin të sigurojë të paktën 17 vota do të eliminohet nga gara. Votimet të tjera do të mbahen javën e ardhshme dhe 2 kandidatët me më tepër mbështetje do të përballen në një balotazh. Emri i atij që do të pasojë Theresa May pritet të shpallet në 22 korrik. Ish kryetari i Bashkisë së Londrës Boris Johnson konsiderohet si favorit me më tepër mbështetje se rivalët e tij mes ligjvënësve konservator.
Pretendentë të tjerë në të rëndësishëm janë Michael Gove, Dominic Raab dhe Jeremy Hunt. E kandidati për leadershipin konservator në Britani, Boris Johnson, ka nisur fushatën me premtimin se nuk synon një largim pa ujdi nga Bashkimi Evropian. Ish sekretari i jashtëm ka shmangur pyetjen lidhur me përdorimin e kokainës. Boris Johnson tha se nuk synon një Brexit pa ujdi ndërsa nisi fushatën e tij për leadershipin konservator. Megjithatë, pranoi se ky opsion duhej të ishte lënë në tavolinën e bisedimeve, pasi ishte një mjet vital negociues. Ujdina arritur nga kryeministrja në largim Theresa May, Johnson e konsideron të paaprovueshme në dhomën e komunëve dhe për këtë kërkon ta ndryshojë. Ne duhet të bëjmë shumë më mirë se marrëveshja aktuale për Brexit, e cila është refuzuar 3 herë nga parlamenti. Më lejoni të jemi qartë, unë nuk synoj një largim pa ujdi. Nuk mendoj se do të përfundojmë me një rezultat të tillë, por duhet të tregojmë të përgjegjshëm dhe të përgatitemi seriozisht dhe fuqishëm për këtë. Johnson theksoi mëtej se duhet të bëhet çdo gjë për të parandaluar ardhjen në pushtet të laboristëve, pasi lideri i tyre, Jeremy Corbyn, është një kërcënim për vlerat themelore dhe mënyrën e jetesës së britanikëve. Ai u shmang pyetjes lidhur me një rrëfim të mëparshëm që kishte bërë lidhur me konsumin e kokainës në kohën universitare. Johnson tha se kjo temë është e zauruar tashmë dhe shtoi se populli britanik dëshiron që kandidatët të përqendrohen në temat kryesore të fushatës. Presidenti francez Macron mbështet kancelaren gjermane Merkel për drejtimin e Komisionit Evropian. Ai thotë se Weber nuk duhet të zgjidhet pasi është një figurë e panjohur për Europën dhe Macron nënvizon se Bashkimit Evropian i duhet një lider i fortë. Presidenti francez Emmanuel Macron mbështet kancelaren gjermane Angela Merkel për marrjen e drejtimit të Komisionit Evropian. Kreu i Pallatit Elizé tha në një intervistë për televizionin zviceran RTS se ai nuk mund të flasë në emër të saj, por nënvizoi se bllokut i duhet një lider i fortë. Europa ka nevojë për personalitete të fuqishme, i duhen njerëz me besueshmëri të lartë dhe aftësi për të përmbushur pozicionet vakante. Pavarësisht kësaj deklarate, Merkel ka saktësuar vazhdimisht qëllimin e saj për t'u larguar përgjithmonë nga politika në përfundim të mandatit të saj si kancelare e Gjermanisë. Por zërat se ajo mund të marrë drejtimin e komisionit janë shtuar ndjeshëm kohëve të fundit. Mandati i presidentit aktual Jean-Claude Juncker po përfundon dhe spekulimet se kush do të jetë pasuesi i tij janë gjithnjë në rritje. Kandidati kryesor i Gjermanisë Manfred Weber është një opsion që kundërshtohet me forcë nga Macron. Presidenti francez thotë se Weber është i panjohur për votuesit pasi nuk ka bërë fushat në të gjithë Evropën. Për të zëvendësuar Juncker, kreu i partive popullore evropiane duhet të sigurojë mbështetjen në të paktën 2 grupeve parlamentare. Çështja e leadershipit të BE-s pritet të dominojë samitin e 20 dhe 21 qershorit. Kur ka mbetur eksaktësisht një vit nga starti Euro 2020, Roma, qyteti i cili do të presë ndeshjen hapse të turneut, ka dhuruar një spektakël dritash. Kryeqyteti italian ka nisur numërimin mbrapsht në një prej vendeve të tij simbol, ura Sant'Angelo, e cila për këtë rast mori edhe ngjyrat zyrtare. Roma është një prej 12 qyteteve të ndryshme ku do të luajnë ndeshjet. E ditën e mërkurë, UEFA nisi edhe fazën e parë të shitjes, duke hedhur në treg gjysmë milioni bileta për publikun e përgjithshëm. Mes gjigantëve europian, Real Madridit është klubi më aktiv në merkaton e verës. Spanjollët kanë afruar Luka Jovic për 60 milion euro nga Eintrachti Frankfurtit dhe Eden Hazard për 100 milion euro nga Chelsea. Sulmuesi, i cili ishte një prej zbulimeve të sezonit të kaluar në Bundesligën gjermane, është prezantuar si blerja e parë e madrilente. Para se të zbriste për herë të parë në fushën e Santiago Bernabeut gjatë daljes për mediat, 21 vjeçari Jovic ka deklaruar se dëshiron të fitojë gjithçka me Realin. Do të jemi tani me parashikimin e motit, lidhemi me kolegen Tanja Porja. Mirëmëngjes Viol, mirëmëngjes shikues a dy CNN, në fakt një përmbledhje përgjithshme deri për fundjavën, sot por edhe ditët vijuese deri ditën e diel do minon monti kthjellët në të gjithë territorin.
gjatë pjesëve të dyta të ditës do të kemi fuqizim të varancierave këto kryesisht në zonat lindore ku krijohet mundësia për ndonjë shi të izoluar, megjithatë presim që të kemi një rënje, pra një freskim të lehtë të motit vetëm nga e hëna dhe deri të njëjtën tjetër, pra pjesa e parë e javës që vjen sjell një freskim të motit, ulemi sërish në vlera termike nga 30 në 33 gradë Celsius, nga 37-38 që presim në pjesën e dytë të kësaj jave, pra deri të dielën këto vlera maksimale presim në territor, ndërkohë nga e hëna deri të njëjtën vërtet kemi një rënje me të paktën 3 gradë të temperatura, por presim edhe shira, këto kryesisht në zonat lindore, por krijohet mundësia për rrebeshjava të shkurtra shiu edhe në zonat e ultërsirës, duke përfshirë kryeqytetin Tiranën edhe shumë qytete të mëdha të Shqipërisë si Shkodra, Elbasani, Berati, Fieri, por këto shira në zonën e ultërsirës janë vetëm të përkohshëm, pra rrebeshje 1 apo 2 orëshe dhe sasit mund të jenë të konsiderueshme, duke patur në konsiderat që kemi avullim të shpejt të ajrit për shkak të temperaturave të larta. Pra, deri të dielën, moti nxehtë dominon territorin shqiptar dhe kryesisht i kthjellët do të jetë moti. Mirtanja, unë të falenderoj për informacionin, ky ishte parashikimi i motit. Nësa ka kemi ardhur në fund të këtij edicioni dhe njëherë ju kujtojmë titujt kryesor. Sot në parlament priten 5 orë debat dhe miratimi i rezolutës paralajmëruese për shkarkimin e presidentit Meta, ndërkohë kreu i shtetit del sërish në konferencë për mediat pas dite. Një ditë më parë nisi konsultimet me partitë politike për caktimin e një date të re zgjedhjesh. Është përfundimtare, Holanda vendos kundër çeljes së negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ka ende për të bërë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka konfirmuar edhe ambasada holandeze në Tiranë. Dritë jeshile për Maqedoninë e Veriut. Kosova shënon 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s në vend, ndihemi nderuar që qëndrova kundër spastrimit etnik, ka deklaruar ish presidenti amerikan Clinton. Konservatorët nisin sot procesin për zgjedhjen e liderit të ri të partisë dhe kryeministrit të ardhshëm të Britanisë së Madhe. 10 kandidatë janë në garë. Pretendenti kryesor për të pasuar Theresa May është Boris Johnson. Informacionet të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, ndërkohë bashkë ne rikthehemi në orën 13.